Maroku godit nga një tërmet me magnitud 7 të shkallës Richter, teksa numri aktual i viktimave ka kaluar mbi 1000, raporton televizioni shtetëror. Ministria e Brendshme marokiane ka thënë gjithashtu se të paktën 672 persona u plagosën nga tërmeti, duke përfshirë 205 të cilët ishin në gjendje të rëndë. Ndërtesa të shkatëruara, njerëz që vrapojnë në rrugë, njerëz që gurmojnë me duar në paranoja, dhjetra shtretër të improvisuar në shesh, këto janë pamjet nga tragjedia. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha mblodhi këtë të shtunë Këshillin Kombëtar ku tha se vlen për ta ringritur PD-n për t'i dhënë shqiptarëve një opozitë të denjë ballore dhe pa kompromis përballë qeverisë Rama. Basha premtoi se në 2 muaj strukturat e PD-s do të marrin formë, ndërsa bërë një mea culpa për faktin se PD nuk del me kandidat në zgjedhjet e Kuksit. Dosja 21 janarit ka mbërritur në gjykatën e lartë pasi familjarë të Aleks Nikës, një nga katër protestues të vrarë në vitin 2011 përballë kryeministrisë, nuk reshtin së kërkuari që hetimin ta marrë në dorë prokuroria posaçme. Familjarët e protestuesit të vrarë kërkojnë që gjykata e lartë të prish dy vendimet e marra nga dy shkallët e tjera të gjyqësorit dhe të urdhërojë prokurorinë e posaçme të regjistrojë procedimin penal për Berishën, Bashën dhe Andrea Prendin. Kryetari i AK-s Ramush Radinajt nuk po i deli nati me kryeministrin Kurti. Ai në një studio televizive ka akuzuar Kurtin se është zënë në vetur në një fshat të Klinës me antar të bija serbe, duke shtuar se bashku ka një agent të njëjtë me serbin. Ai ka thënë se kryeministri kosovar është ndaluar nga policia e Kosovës. Radinaj më tej ka thënë se çfarë po i bën Kurti Kosovës nuk është e rastishme, dikun kjo strategji ekziston. Askush nga institucionet e Kosovës nuk ka sqaruar ende nëse NATO edhe misioni i saj paqëruajtës në Kosovë KFOR kanë eventualisht ndonjë kërkesë të re në lidhje me dërgimin e policisë speciale të Kosovës në veri, zonë banuar me shumicë serbe. Dilema nëse kjo polici duhet të marrë miratimin e KFOR-it për dislokim atje është ngritur një ditë më parë pas një deklarate të sekretarit përgjithshëm të NATO-s, Jens Stoltenberg. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se ka folur me serbët e Kosovës që të jenë të gatshëm për dialog dhe për çështjen e mbajtjes së zgjedhjeve në katër komunat veriore të Kosovës. Megjithatë, ai ka folur pa e specifikuar nëse i ka inkurajuar për të marrë pjesë në zgjedhje apo jo. Përkundër, që pjesëmarrja në zgjedhje serbe ishte kërkesë për Serbinë nga Bashkësia Ndërkombëtare për të shtensionuar situatën veri të Kosovës.